Shkaku i parë, thënja Bismillah, në veçanti, dhe përmendja Allahut me lutje, kur hynë në shtëpi. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë. Kur dikush nga ju hynë në shtëpinë e tij dhe përmend Allahun gjatë hyrjes dhe para ushqimit, atëherë shejtani largohet duke thënë. Nuk pas ka ushqim për ne në këtë shtëpi dhe as vend qëndrim. Falja e namazit. Allahu i madhëruar ka thënë. Porosite familjen tënde që të fali namazin dhe bëj durim në këtë. Nuk të kërkohet ty risk, ne ju furnizojmë. E përfundimi i lavdishëm u përket njerëzve të devotshëm. Shkaku i tretë, leximi i Kuranit. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: Lexojeni surën Bekare, sepse angazhimi me të është bereqet. Lënia e saj është humbje. Asaj sureje nuk i bëjnë dot ball magjistarët.